Në një ndërlagjet më të vjetra të qytetit të Tiranës te kruga 4 dëshmorët në njësi numër 8 u mbollën 150 drur dekorativ të llojit selvi për të rikthyer zonës gjelbërimin, por edhe emrin e dikurshëm. Aksionit ju bashkua edhe kryetari bashkisë të Tiranës Erjon Veliaj, i cili tha se gjelbërimi do të shtrihet në të gjitha lagjet dhe rrugicat e Tiranës. Ja 150 selvi që sot qëndisin, ato që nini me drejta lagjin e Selvis, por që përveç emrit nuk ishte asnjë shenjë të Selvis. Sot ka një shenjë të dukshme, por tani është detyra e lagjes që t'i mbrojë, që të kujdeset, që t'i ujisë. Tashmë gjithë iniciativa për këtë revolucion të gjelbër në Tiranë ka shkuar nga zonat që janë zona kryesisht pyjore, zonat e parqeve, Unaza dhe Pylli Orbital, dhe në mënyrë kapilare ka hyrë në çdo lagje. Ky është një lajm fantastik, se do të thotë që po qëndisim me gjelbrim të gjitha lagjet dhe rrugicat e Tiranës. Kryebashkiaku shtoi se fakti që bizneset marrin kohë nga koha e tyre dhe shpenzojnë të ardhurat për mbjelljen e pemëve të reja, do të thotë se Tirana ka nevojë për këtë investim. Fakti që bizneset marrin kohë nga koha e tyre dhe heqin të holla nga të ardhurat e tyre për të bërë këtë investim, do të thotë që kjo është diçka realisht e rëndësishme. Ne do të vazhdojmë gjatë gjithë kësaj jave, fillojnë kremtimet e vitit Skënderbeut. Ne kemi në fakt trashëgim që nga koha e Skënderbeut rreth 550 vite më parë mbjelljen e ullinjve për çdo sebe, për çdo martesë, për çdo çiftëri në shenjë të harmonisë dhe të paqes. Veliaj tha se për çdo datë të shënuar në të gjithë kryeqytetin do të organizohen aksione për mbjelljen e fidanëve të rinj, të cilët do të shtojnë sipërfaqet e gjelbra në kryeqytet, ndërkohë që Tirana përgatitet që deri më 21 mars të jetë gati për të thyer rekordin e mbjelljes së 100.000 pemëve të reja.